Krishnik Spahiu, Albin Kurti është fenomen, i a që fërndodhi dje në Gjermani me Kosovarët. Juristi i njohur Krishnik Spahiu, teksa ka analizuar fitoren e thellë të Albin Kurtit në Kosovë, tha se ka disa arsye që çuan në këtë rezultat. Spahiu tha se Kurti nga ana intelektuale qëndron shumë lart nga kundërshtarët e tij, ndërsa shtoi se ju pastrua fusha e garës me prangosjen e Aradinajt më herët dhe së fundmi Thaçit dhe Veselit. Spahiu tregoi se në Gjermani kishte mira qytetarë që shkuan në Kosovë për të votuar, sikur po shkonin në luftë llogaritur dhe 70.000 vota me postë. Albin Kurti duhet konsideruar dhe analizuar si një fenomen, jo si individ. Ajo që ka ndodhur aty tregon që edhe ne pse kemi ndërtuar shtetin 100 vite para, kjo tregon që me procesin e zgjedhjeve ne jemi 100 vite mbrapa. Unë dua të them tri gjëra. E para, njoh personalisht liderët politik dhe Kurti bën diferencën nga formimi i tij si intelektual, duke krahasuar me Isa Mustafën që ishte një fosilje mbetur nga komunizmi. Është shumë para me të gjithë. E dyta, unë kam përjetuar këtu në Berlin diçka si të ishte 20 vite më parë. Tjetra autobus që lëviznin qindra charter që sikur po shkonin në luftë për të çliruar Kosovën, jo sikur shkonin për të votuar. 70.000 nga aplikimet online dhe 30.000 që zbarkuan në Kosovë. E treta e ndryshoi establishmentin vota e shqiptarve apo pati rrethana të tjera politike. Unë mendoj që pati dhe rrethana të tjera. Nëse në Shqipëri do të vinte një avion nga Haga dhe do të arrestonte liderët politik, çfarë do thoshim ne? E ndryshoi vota apo prangat? Unë mendoj që Albini Kurtit ju pastrua fusha. Aradinaj mori goditje të fortë nga Haga dhe u detyrua të iki. Zgjedhjet në SBA favorizuan fitoren e Kurtit. Nëse do arrestohet sot Meta, do e njohi LSI rezultatin e votave? Jo. Ata e kanë traditë që ta njohin rezultatin është pjekuri si popull europian, jo ballkanik. Kurti edhe me hijen e tij fitoi, se emrin ia hoqi gjykata. Pa prangat e ndërkombëtarve nuk do të kishte kjo fitore e thellë, dhe pa votat e emigrantëve. Tha Spahiu.